Jemi rikthyrë në studio të dashur shikues dhe është pikrisht kjo tema që do të diskutojmë me mysafirën për sa i përket largimit nga rrjetet sociale, sepse është bërë një studim ku thuhet se 15 minuta në pak në rrjetet sociale përmirëson shëndetin ton. Pushimet nga rrjetet sociale përmirësojnë shëndetin ton mendor, edhe për të e kemi në studio psikologen klinike Antigona Qenaj Sediu. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë që erdhët me diskutu një prej temave që është temë kështu aktuale, apo më duket edhe në familje, edhe në tavolina kështu mes miq, edhe në për platforma të ndryshme, aktuale tash e Sovjet, apo jo, duke u shtu aplikacionet po shtohet edhe si më thonë, edhe ky diskutim, edhe varësia, po se interneti është shumë i fuqishëm, apo jo, do të bëm për veti gjithë ajo, si më thonë, botë që është aty. Çfarë po ndodh realisht me neve? Si më thonë, pse po na merr kaq shumë kështu kohën, vëmendjen? Gjana shumë interesante na shohim aty, janë ato algoritmet që kompanitë e rrjeteve sociale i përdorin dhe është tendenca që pikrisht përmes tyre hulumtimeve që ata i bojnë dhe përmes algoritmeve që ata përdorin, me marrë vëmendjen tonë dhe ata masin në detaje gjana që neve na interesojnë për me na majtë të lidhëm për telefonin. Pra është një dhe themi një luftë e këtyre kompanive që bëhet për me na marrë këtë vëmendjen e kohën tonë në rrjetet sociale. Kështu që ne pavetdijshëm veç e shohim veten që jemi bërë pjesë me urtë tona e një rrjeti social. Edhe jemi peng të asaj, a? Jemi peng, kemi shumë vështirë me u shkëput, sepse gjithmonë del diçka interesante dhe ne mesim të pa gjanat interesante. Është sikur ai zogu që, sepse krahasohet kjo qysh me marrë vëmendjen e njerëzve, kur ti shpërblehesh përmes asaj që të intereson. Është sikur zogu që troket në atë pjesën ku ka pas ushimin dhe hapet dera për me marrë ushim. Sa herë që ai troket, prap shpërblehet me ushimin, edhe kështu ai gjasat për me shku prapër me trokit aty janë të mëdha sepse ai shpërblehet me ushimin. Dhe na sa herë trokasim aty në TikTok për shembull ose në rrjetet sociale shohim gjanat që neve na interesojnë. Ata e masin, për shembull, me sekonda, kohën sa na kemi kushtu vëmendje një video ose një përmbajtje të caktuar, edhe kështu gjasat me çit njëta gjona janë prapë dhe neve na intereson ato, edhe kështu krijohet ajo varësia prej rrjeteve sociale. Pa e ditë na që çka ka pse po na ngjita çon. Po kemi tendencën, jemi njerëz dhe kemi tendencën me vrapu me gjonave që na pëlqejnë. Pak të nështë, nuk është vetëm Kosovë, është një problem kështu global, dhe zhytja në internet apo në rrjetet sociale është bërë edhe një sport nacional në Kosovë. Sa ko kalojnë kosovarët para ekraneve të telefonit? Në fakt nuk kemi një statistikë të sakt, por ajo që shohim sidomos tek të rritë, por jo vetëm, ma e rrezikshme ose ma shqetësuese është koha që ne kalojmë gjatë natës në telefonat. Ndoshta gjatë ditës jemi me punë tona, jemi me shkollën edhe nuk kemi kohën me kalu në internet, por shqetësuese janë ato orët e mbrëmjes edhe orët e vona të natës, ku si pasoj e qëndrimit në telefonat tonë, ne kemi problemet të mëdha me gjumin, sidomos se adoleshentë cilët pas i kam me fillu për shumë mësimin herët, ata kam vështërsi me u zgju, kam vështërsi mandej me u përqëndru në klasë, janë mësim dhënës të ata që po ankohen gjithandej dhe kontaktit e shpeshta me njerës, për shumë që është bërë një problem madhë pa gjumësia si problematika ma e madhe në praktikë, që ka për shumë. Nuk kemi fatkeqësisht studime që masin, që ka matë sa orë një të ndrojmë në telefonë. Përjashtimisht, kur jemi flejt atë gjumit, e kalojmë në rrjetet sociale. Apo jo, do më thonë edhe nëse jemi në punë, i kemi rrjetet sociale, i kemi telefonat edhe. Momentin e parë, kur e gjejmë të lirë, si më thonë, jemi aty për me pa, si më thonë, mos eventualisht ka ndodhë diçka. Pse na vjen që e kurresht, jam, do më thonë, tu nisi dhe personalisht. Nëse ti nuk e shet telefonin për një 15 minuta, duket që po ndodhë diçka, ka një farë panike, vërtet. Po ndodhë diçka jashtëzakonshme dhe ti vetëm që se morë vesh. Jemi mësu me qenë atë dhe me pa gjithçka që po ndodh, me qenë të informuar dhe fakti që ne kemi kalu ka shumë në kohë në telefon, ka kriju këtë vështirësinë që na me qenë qitë, sepse ka prish ato balancat e qëtësist, harmonist, me vetën tonë, kontaktit me vetën tonë, na ka shput prej botës tonë të mbrendshme, na ka bo që t'jemi gjithmonë në kontakt me gjithçka që ka po ndodhë për rreth, a faktikisht krejtë qetësia edhe le të themi lumturia ndodhet mbrenda neve, jo jashtë, po na jemi të e kërku gabimisht, jemi të kërku jashtë neve. Pasojat prej përdorimit të telefonit nuk janë vetëm këto, po janë edhe problemet me depresionin, shumë të shprehur na
tentativat për vetvrasje, për shkak të një depresioni të gjatë, sidomos të fëmijët dhe të adoleshentët, të fëmijët, të mosha e pubertetit të adoleshentët ku bëhen sjelljet vetlënduese janë direkt lidhuna, si pas studimeve, po lidhën direkt me përdorimin e TikTokut dhe ndikimin e TikTokut që ka pas te këto mosha, për shkak se ata janë të izoluar. Që është puna e TikTokut, sepse shumë vende edhe po kërkojnë me undalu. A kondo s'ka monitorim ose diçka tjetër, a jo, përmbajtja që aty ofrohet nuk është adekuate? Jo vetëm përmbajtja, po të rinjë që qëndrojnë në TikTok janë të shkputur shumë prej botës sociale. Kalimi i orëve të tona në TikTok bën që zhvillimi trurit në këtë moshë të ngadalsohet, problemet që shfaqen në trupin e tyre, në imunitetin e tyre, është për shkak se ata qëndrojnë kohë më gjatë brenda, nuk dalin jashtë, nuk marrin vitaminat e nevojshme prej rrezëve të diellit, për shembull zakonisht kanë mungesë të madhe të vitaminës D. Kjo shkakton pastaj rëmjen e imunitetit, probleme shëndetësore, gripe të shpeshta. Jo, në efekte zinxhirit vina, si pasojë krijesa. Sepse organizmi jon është i lidhur, nuk e kemi vetëm trunin të ndam prej trupit, prej pjesës emocioneve ose prej të menduarit. Gjithçka është një tansi, organizmi jon është një tërsi dhe varësisht prej sjelljeve që ne i bëjmë, të shëndetshme ose jo të shëndetshme, ashtu do ta kemi edhe organizmin tonë të shëndetshëm, qoftë në aspektin fizik, qoftë në aspektin psikologjik. Antikon na flasim po. TikTokun sepse shumë infektues, nuk e di, pavarësisht ku hyn, lidhesh me TikTok, edhe nëse nuk e ke. Po. Është shumë. Janë disa sfida mande që po bën, do kjo është një prej arsyeve që kërkohet të mbyllen. Do thoni disa sfida shumë të rrezikshme që i lanson dikush bën ato virale mande edhe ka njerëz që thjesht nga kurreshtja ose ndonjëherë nga nxitja e shokëve e rrethit provojnë me i bo edhe që janë vërtet të rrezikshme. Edhe informacione të mira na janë TikTok që adoleshentët i shoh për shembull kanë shumë informacion për problemet me ankthin, me depresionin. Por mënyra që i marrin ato informacione ndonjëherë ditë me qenë rrezikshme, sepse shohin një adoleshent tjetër që ka ndonjë informacion se si po ndihet, pastaj ndikimi dhe mungesa e kontrollit prindërore dhe shpjegimi matutjeshëm i problematikës bën që adoleshenti të marrë informacionin e gabuar ose të mos arrijë ta përpunojë atë informacion që i merr edhe nëse informacioni është i sakt, për shembull për çrregullimet e shëndetit mendor, për problemet e shëndetit mendor. Pra një kontroll, sepse edhe me qenë se ka edhe informata të mira ku mundemi marrë, prapë se prapë është mosha delikate ku ata nuk din me përpunu informacionet. Edhe me seleksionua, po të këtë informacionet që është i duhet. Shpesh ata mendojnë, për shkakun kur vinë seanca, mendojnë që kanë çrregullim bipolar, kanë çrregullim me ankthit, kanë depresion, kanë bërë një sjellje vetlënduese vetëm për shkak se janë ndiku prej atë informacionit që kanë marrë në internet, paqen realisht ata në probleme të tilla. Thjesht ka qenë indikuar prej asaj që kanë bërë në rrjetet sociale. Nështë ta flasim pak, Antigona. Jo, shumë interesante, këtë ajo që po e shpikoni dhe po shpesoj vërtet ne me pas për asysh, këto pami për shumë që po i shojmë, dhe më thonë edhe gjatë kohës ecjes, drejkës, me familje, me shoqëri, dhe më thonë edhe mjafton me po në semafor që ndodhë, dhe më thonë, edhe në semafori është i hapë, është i mbyllën, si më thonë, për 30 sekonda, 40 sekonda, shumicin e vëzitëve shoferve i keme telefona ndorë në ato sekonda për me po, dhe më thonë, me shfrydzu se cilin moment, është aprej semaforin, semafor, me po se që ka ndodhë në rjetët sociale. Qysh me e bindë vetën, thjesht ndryshim, me e bindë vetën që edhe nëse nuk e marim 15 minuta, gjysë ore, ato 20 minuta, ose 10 sekonda të semaforit nuk do të kur gjë. Qysh me punu me vetën? Kjo lidhët direkt me problemin e vetmisë, sepse në natyrën tonë njerëzore të gjithë kemi nevojën me pas dikë, me pas një person, me pas diçka që është me ne. Kjo vetmia është problemi më i madh te njerëzit, sepse në periudha të ndryshme njerëzit vujnë shumë prej vetmisë dhe shumica e problemeve të shëndetit mendor vinë si pasojë e mungesës së dikujt në jetën tonë. Ne mund të jemi të rrethuar me njerëz, por nuk kemi gjetur personin i cili është i përshtatshëm për natyrën tonë. Nuk nënkupton vetëm prania fizike e dikujt që ne mos ndihemi vetë, por prania një personi që arrin me kuptu botën tonë, që ndoshta na shikon dhe përmes një shikimi kupton se si po ndihemi, që është aty për ne kur kemi nevojë, duke na mbështetë, duke na dhënë kuraj, o forcë, ose diçka tjetër emocionale për cilën ne kemi nevojë në ato momente, bën që ne mungesë të këtij personi të ndihemi të vetmuar. Dhe çka ka ndodhur? Këtë vetmi
e ka mbush prania e një pajisje që është tash telefoni jetën tonë. Më thonë, vështërsia për më shkput prej kësaj pajisje është pikrisht këtu, përshka këse ne ndihemi vetëm. Ajo që ka duhet bëjmë është gjithmonë kur kemi një problem, mos fokusohemi shumë të problemit, se sa ma shumë që po flasim për problemin, ne thjesht po thellohemi dhe po krijon ato overthinking për problemin, do më thënë, mendime shumë thella për problemin, e ne nuk parim me dal për problemin. Çka me bo? Shë me dal, me omar me gjanat të tjera. Thjesht, të lajmë temën e telefonit. Hajde, çka mundim me bo një jetën tonë? Si pasoj e përdorimi telefonit, çka po hupim na? Po hupim kohën me familje. Vend që me u fokusu qysh me e lanë telefonin, hajde fokusohem qysh me kalu ma shumë kohë me familjen. Automatikisht, indirekt, pra, ne kemi... Pra, një detox nga rjetet sociale është i domosdoshëm. A mund të quajmë edhe si një agjerim nga rjetet sociale është i domosdoshëm, sepse ndikon shumë mirë në shëndetit. Çdo varësi, tentativa për me uliru privatësisë duhet të bëhet në mënyrë graduale. Nëse bëhem në mënyrë të prerë, është shumë e vështirë dhe tendenca ose gjasat për me u rikthy prap jam shumë të mëdha. Ma herët sa që mas 2-3 ditëve që kemi vendosë me lanë Facebook-un edhe kemi bo ato lajmërimet në rjetët sociale përgjithësi, e shumë që janë rikthy. Është përshka këtë vështirësise, personi e ka shumë vështirë me u shkru në mënyrë drastike, është kriju një rutinë dhe është kriju një varësi. Njëjtë si kur pyrja duhanin nëse fillohet gradualisht me lanë duhanin. E cilë e kjena të hopa që duhet nërmarë? Për këtë shkutje, na? Nisjen, si ta nisjen, i thatë që 50 minuta mjaftojnë. E bojmë mas pari një vlerësim të situatës. Kur është koha që na mas shumë të i qëndrojmë në telefon? Cila është pasoja ma e madhe që e kemi se cilë njëtën tonë personalisht prej telefonit? Për shambull, dikujt i shkakton vonesa në punë për dorimin e telefonit, dikujt i shkakton probleme me gjumin për dorimin e telefonit, dikush nuk po mundet me hangër ushqimin, nuk peshion ushqimin për shkak të qëndrimit në telefon, dikush ka harru me kalu kohën me familjen për shkak të përdorimit e telefonit. Hajtë të bëjmë një analizë, vetë analizë, të shumë ku është vështërsia ma e madhe që për na shkakton përdorimin e telefonit, edhe aty të tentojmë të zvoglojmë, të fillohet për shkak me një detox që thatë 15 minutë. Të shojmë një rezultat, sepse si natyrë njerëzore kemi nevoj për rezultate, me po qka ka shkaktu anë negative është kur i shojmë anë pozitive. Dhe nëse për një muj, 15 minutë ditore kemi hekë për shambull para gjumit telefonin, ne kemi me po që kemi flajtë ma shumë për një muj 15 herë 30 ditë është gogja një kohë. Gogja grumbulluan. Jo, e Llogarita, i bjen 7 ore gjysë. 7 ore gjysë. 7 ore gjysë, nëse bojmë një të dobesh në muaj për vetër është... Një ditë gjëmë ma shumë në mujtë. Po. Ose nëse bojmë një punë tjetër kreative, nështë asë se s'podu me ju ndërhyjë, po të zëmë, se cili për neshë i kemi disa dëshira, disa andra, disa hobi që i kemi pas, po i kemi lanë atjene për sirtarë, sepse, thejmë nuk po kemi kohë, do më thonë, shpreja ma e zakonshme tash të gjithë që e dëgjojmë është nuk kam kohë. Fakt, nuk kemi kohë sepse po e mbushim kohën që e kemi me telefon, apo jo, kështë që, nuk është që s'mundemi me gjithë. Nuk kemi prioritete. Nuk kemi prioritete. Dhe më thënë, i kemi dhënë prioritet, kohën tonë, ja kemi dhënë telefonit, dhe normalisht, ne kemi vendosë për këto prioritete. Njerëzit në herë harrojnë që vetë kontrolin e kemi na në dorë. Na, le të themi, jemi bosi ose shefi i vetës tonë dhe sjellive tona. Thonë thjesht, po. Nuk është dikush tjetër që mundet neve me na kontrolu nëse na nuk e lejojmë. Qoftë njerëz, qoftë pajisje, qoftë çka të qoftë tjetër. Do të thonë, na jemi ata që kemi nën kontroll vetën tonë dhe gjithë çka varet prej neve. Nëse ti me të vërtetë dëshiron me arrit një rezultat në çka do, jo vetëm në përdorimin e telefonit, ki me arrit, sepse sa ma shumë ti ka jep vëmendje dhe kohën tane, asaj gjëje, qoftë një aktiviteti kreativ, një talentit që e ki, qoftë punës, dhe më thënë, ku jetë të anë ti ma shumë vëmendje, që ato gjana i ki jetën tane. Ankohë njerëzit sot që për shambull nuk pa arrin me fitu para, por nëse ke qëndru gjithë ditë në telefon, nuk i ke dhanë vëmendje në dur, pjesës ku mundesh me fitu, atëherë, natyresht që s'kemi fitu. Nëse ti kime argju ko qysh me fitu para, për shambu, se po e përdojrë me qëllim këtë pjesën e parave, se përse gjithë në nëndzit, po. Ashtë në njështë, dhe më thonë, ku do që ti jep vëmendje një të në tonë, sa shumë, nëse ma gjatë ditës, sa ko ke kalu në diqka, kime përfitu për i qasaj qka ke kalu ko, që aty ku ke investu, që aty kime marë. E radhe, se kështu e mendu me të pytë, se me qëfar aktivitet është mund të zëvensojmë të ko që ne po e kalujmë në rjetët sociale.
me gjana cilat neve kishin me nadhan ma shumë benefite cilat ne i dojmë. Qoftë që është, për shembull, qysh me fitu ma shumë para, qysh me fitu ma shumë dashninë e njerëzve, kontakte me njerëzit ma të afërt, qysh me fitu shëndetin për mes aktivitetet sportive. Ose ato 15 minuta, po ushtrime, yoga, qa do? Yoga dhe meditimi, për shembull, kishim me qenë një zavendësues shumë. Minus 15 minuta në rrjetet sociale, plus 15 minuta. 15 minuta yoga do të ishte ideale. Po sepse video të tilla ekzistojnë edhe edhe aty, do të thotë do të më shfrytëzu për të mirë nëse veç mund. Patjetër, nuk duhet më harru që sot kur i përmend aparat, për shembull TikTok është bërë një rrjet social ku njerëzit fitojnë para, por në mënyra që po fitohet ndaherë po ka ndikim direkt në shëndetin mendor të personit. Sepse në fillim po mendojnë që u bona i famshëm dhe fitova disa para, por pasojat me shëndetin e ti mendor po vinë ashta pas disa. Ka pas momente psikologe ku rekomendu me lanë punën në me u marrë me TikTok? Ka shumë persona si ti besam që po fitet në tavolina dhe në nivellet të ndryshmet njerëzve, kështu që nuk je vetëm ti, për shkak se është një mundësi e mirë, është e mirë, përfitimi shpejt, edhe bota ka ndryshuar shumë, edhe po është vështirë edhe me kap ritmin, por vërtet duhet të dim se çfarë bën mirë dhe çfarë bën keq. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Shumë kënaqësi që bisedum.